Sot do bëjmë mish me lakër. Përbërësit janë një racion mish deri, lakër e bardhë, qep, vaj, dafin, speci kuq, salcë, speci kuq djegës, piper i zi, krip edhe një gotë verë. Dhe shrojmë qepët, do t'i kaurdisim së bashku, derisa qepat të zverdet, do t'i jedhim salcë, dhe do t'i vejmë në zjarë të skuqen së bashku. Pastaj do presim lakrën në ripa-ripa, do jedhim tenxhere derisa ajo të ulet dhe do jedhim në të dafinën, piperin e kuq, specin djegës, piperin e zi dhe një gotë verë. Në disa raste mund të jedhim edhe uthull. Do i lejmë në zjarë të ulët derisa mishi me lagër të jetë gati afër përfundimit, do të jedhim kripën. Të gjitha këto procese dhe shikojmë një nga një përsëri. Një tenxhere kemi vënë mishin për të kavdisur. Lëmë sa të marrë një faqe nga një anë, pastaj kthejmë dhe nga ana tjetër, ndërkohë vazhdojmë grim qepët. I kthejmë edhe nga ana tjetër mishin. E lejmë ka ordi se dhe nga fjarë edhe edhim qepën. Vazhdojmë ngrim qepët. Gjithmonë i presim në kubik të përgjën. Kemi ngrirë gjysmën e qepës. Vazhdojmë ngrimin e gjysmës tjetër. Kemi ngrimin e gjysmës qepës tjetër. Kështu vazhdoj me të gjitha qepët me radhë. Të mishi është skuqur, hedhim edhe qepën që grimë për para. Dhe ka ordisit dheri sa qepët të zverdhe të kryojnë atë njërën e ardhë. Tani qepa është të zverdhe, hedhim edhe një lukë samtirdhe. Ka ordizim së bashku në sasin e gjërës. Kësh ka ordizur edhe me salcën, i edhin pak ujë. Vazhdojmë ngrim lakrën. Marim lakrën, fillojmë e ngrim. Njeqim në fillim zemën, ose koçanin e poshtë. Njeqim në të cera dhe trashë. I japim një të prerë lakës në tre pjesë.
Lakrën e grirë e kthejmë në një enti. Dhe kështu vazhdojmë edhe me dy pjesë të tjera të lakrës. Edhim lakrën pjesë pjesë dhe le në zjarë të ullët, deri sa ajo të ullët, sepse lakra vetë ka shumë vëllim. Dhe kështu vazhdojmë me të gjithë lakrën. Tani lakra është ullur dhe ka lëshuar lëngun e vetë. I edhim 3 gjethe dafine. I edhim pak spec të kuq ose piper të kuq. I bluajmë edhe pak i për të zi. I edhim edhe pak spes të kujtë djekës. I edhim edhe një gotë me verë. Përzim dhe le në zjarë nga dalë të zi dhe dhe sa të tredje të komplet mishi dhe lakra edhe në qofë se të këtë nevoj për ujë do t'jedim gjithmonë nga pak duke përzirë me lukën e drunit. I përzim nga pak i lem edhe pak sa të shkere dhe që klemë dhe pasaj e marim dhe shtrojmë në tarë. Tani e marim dhe shtrojmë në tavë. Tani i jedim edhe kripën gjellës me lakër. Dhe lejmë të zi dhe risa të shteret lëngu. Gjella ka përfunduar së ziri, e fikim, e lem të ftohet dhe servirim në pjatë. E kemi serviru në pjatë, gjellën tonë, mish me lakër, ju bëftë mirë. Kjo ishte menuja jonë për sotë.